Dyshime tashmë ikën, bindja tani është e plot. E ndjej në thellësi të shpirtit tim që shërimi ka ndodhur, se çdo qelizë e trupit tim rrezaton një dritë të re, dritën e harmonisë, frekuencën e shërimit, ndjesinë e plotësisë. Tani e ndjej se është e kryer, se premtimi ishte i vërtet, se besimi u shpërblye. I krenare, zemra ime, që gjithmonë besove tek ajo që ende nuk mund ta shikoje. Nga thellësia e qenies sime, faleminderit që shërimi ka ndodhur. Jam në një trup të ri, në një trup të shëruar, jam në një trup të rigjenuar. Sëmundja nuk ka më vend te unë, ajo mund të ekzistonte vetëm te personaliteti i vjetër. Tani jam dikush tjetër, jam transformuar te personaliteti i ri. Shëndeti është gjendja e natyrshme, inteligjenca brenda meje që krijoi trupin tim e shëron trupin tim. Çdo gjë brenda meje kthehet në harmoni totale. Shëndeti është e drejta ime, gjallëria që ndjej është natyra ime e vërtet. Çdo qelizë rigjenerohet nga frekuencat e shërimit që zemra sjell me forcën e besimit dhe të dashurisë. Trupi im është i përsosur, shërimi ka ndodhur. Falënderimi im është i pafund, faleminderit, shërimi ka ndodhur. Sa shumë rezistenca tejkalova, derisa arrita pikërisht këtu ku jam. Besova në mrekullin e shërimit tim, edhe kur të tjerët nuk besonin në vizionin tim. Besova në shërim edhe kur trupi nuk ishte ende prova për këtë. Besova në shërim edhe kur zëri i dyshimit më sugjeronte të kundërtën. Besova dhe ndjeva se shërimi ka ndodhur. Punova aq shumë me veten, punova në transformimin tim, sepse e dija se shërimi kërkonte së pari ndryshimin tim, një transformim i brendshëm që solli mrekullin e shërimit tim. Jam në një trup të ri, në një trup të shëruar, jam në një trup të rigjenuar. Sëmundja nuk ka më vend te unë, ajo mund të ekzistonte vetëm te personaliteti i vjetër. Tani jam dikush tjetër, jam transformuar te personaliteti i ri. Shëndeti është gjendja e natyrshme, inteligjenca brenda meje që krijoi trupin tim e shëron trupin tim. Çdo gjë brenda meje kthehet në harmoni totale. Shëndeti është e drejta ime, gjallëria që ndjej është natyra ime e vërtet. Çdo qelizë rigjenerohet nga frekuencat e shërimit që zemra sjell me forcën e besimit dhe të dashurisë. Trupi është i përsosur, shërimi ka ndodhur. Falënderimi im është i pafund, faleminderit, shërimi ka ndodhur.